entende? Se diz mal, é que chaga. Am të që kishin një event rëndësishëm sot. O, më të rëndësishme. Andaj doja të të shikoja vetë sot. Se që kam një ndisi që kjo kostum, të më sjellë shumë fatë. E po fati e gjithmonë më të mirë. Shumë bukur, ke bëj punë shumë të mirë. Hajde, ikim tani se kemi mbledhjen e agjencisë lart. Hajde, rregull. Pame, të gjithë lart. Ela, përveç teje zemër. A janë të gjithë këtu? Po, të gjithë. Ta që kanë bëjtur. Siç të gjithë ju e dini, babai im i shtrenjtë në la. Dhe tani, më takon mua bara e rëndë e përgjegjësisë për të thequr kompaninë. Këto vite të fundit, kjo kompani ka ecur me hapat ngadalt. Kjo, jo vetëm prej neglizhencë dhe pa aftësisë se të gjithëve ju këtu, por edhe prej pa aftësisë së babait tim të ndjerë. Por e gjitha kjo ndryshon sot. Sot, mbaron epoka ku në këtë agjensi hanin bukot servilët, ignorantët, edhe budalente pa aftësisë disa prej jush këtu. Nuk do të ketë asnjë tolerim. Më zori mundi mund bëhet. Nga sot, do eci me hapat fuqishëm drejt rrimë e këmbës. Dhe jo vetëm ekonomike të agjensisë, por edhe për ta ngritur në nivelin e leadershipit këtë fush. Për t'i shtypur të gjithë konkurentët. Edhe jo vetëm konkurentët. Po edhe ndo njërin për jush këtu, që mendonë se është mjaftueshëm mjaft, ma futu mund. E, gjithashtu si CEO do doja të... Nuk kam ndërruar. Të gjithë ju këtu, pa përjashtim, do të më përgjigjeni mua. Në fakt, nga sot, çdo gjë këtu është e imja. Edhe ju. Edhe një e treta jetës suaj. Tetorashi që kaloni këtu më përket mua. Dhe sa jeni këtu, arroni kalatë. Thashe themet. Ua, edhe thashe themet, mo? Si do mos, thashe themet. O, s'ta premtoj do t'jo. Më falë, këtu e gjithet hash? Jam shtatë zanë, më hahet. Kushe nuk është dakord me të kushte? Dhe, për ka derën. Ama, ata që kanë vendosur të qëndrojnë, kanë pranuar se koha, puna dhe mbi të gjitha besnikëria e tyre i përket vetëm Alex Bogdan. Mos do e thoje Amanda Bogdanit. Sa e mirë që ke bëmi! Po ti qëfar do? Qëfar dua unë këtu, apo qëfar do ti këtu? Unë kam ardhur të drejtoj agjencinë. Si që ishte dhe amaneti i fundit i babajt. Ai që s'ka punë këtu jeti. Mund vazhdonim punën tuaj.
Kush tha që mund të lëvizni? Ha? Amanda! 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 Amanda, që ishte kësë kënë, ha? Alketa, kjo është zyra ime tani. Mund në lësh pak vetëm të lutem? Zyra jote? Po. Për pozicionin të në të rinë kompani të flasim njërë tjetë. Pozicionin të në të rinë? Të lutem. Më falë, a mund të marrë këto se jam duke punuar me një klient të rinë dhe më duhet që të... Jo, nuk mundesh. Me biçakun do merem vetë tani. Por qëfarë? Jo vetëm thjesht që unë i njohë mirë ata si klientë dhe kanë disa kërkesa shumë specifike. Dhe ti mendon që unë nuk ja përmbush dot të kërkesa? Absolutisht që po. Po ti, qa do ti? Unë nërdha... Ua... Po ti paske humë gotë me gotës? Sa seksi dukesh? Pale si i fole këtit, komplet si ti. Qepemi, qepemi, pa esë, di për jashtë. Kurse Alketës i tregove vëndi që meriton. Lori, fiksoj njëre për gjithmonë. Nuk jam shoqja jote, por shefja jote. Dhe vetëmi arsye që jam shefja jote, është se nuk dua të teq nga puna dhe të t'le pa buk në gojës. Falim derit. Shko thuaj dikuj tani të m'sili një kafe. Po të m'silun. Jo ti, thash thuaj dikuj tjetër. Ty dua të qo sa më pak tjetë mundur. Po, ti më ke akoma follow në Instagram. Mirë që ma kujtove të ta heq. Po, jemi se sëshe nevojshme. Kafen. Ika. Kec. Samira bërë bibës. Asiko. Nes duket jetia që do kesh pozicion të ri. Qfar të jeti mu? Jes po thoja që nuk qëndrove dhe e gjatë maj. Lërgo, duhet ta dish që ku do që qëndroj unë, do t'jem gjithë ma. Gjithë mënë si për teje. Si për me? Po që t'marë frumën ty sa her që fletë doj që. Se nuk të bëri zotit burë? Kjo që e ka të vëmë, po për në frikën. Êshtë 22 vjeqën, po 23 vjetë, 24, 25. Nuk vëmë gojnë, nuk është gjemë, gjemë. Êshtë një mjeraj, nuk ke që e thua, da. Hej, pa jo Alketa, si ka halën? Kush moj? Alketa, Alketa e ka. Mu e gërësira, mërë, e gërësira, mërë. Tension, tension, kur kalon gjithër aty të së korenti, korenti. Pa do shalet më si shishe veri, la, pa, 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 pa. Ata aromen e trandofilit që ka, to bostanet e tërëvicës që e lëftu. Po ma ka syri si oqehan, si oqehan. Ato flokët, si bubullim, si betëtimi ka ato. A, dhe gjitha, si frut ekzotik. A, të kraq. O, Alketa. E, kapini këtu që na, kapin, dëgjo, jo, mbire, një sekundë. Blive këtë këtu, blive larë, blive larë. Blive se. Po ti moj, këgënjen ti moj. Dhe se? O, fema mo, seksi planet ti. Jo, për shumë ka. Që kemi? Jam shtatzan. Po mi me di. Jam shtatzan për i vërteti. E di mi shpirt? Atere, genti. Këtu brënda është një bebë. I t'i gjuam rajet e zemrës. Si? Si ndjet rajet e zemrës? Po mu? Ty? Ti ka t'i gjuat tonë, që mu ka me ty unë? Si s'ke punti, kjo zemra ime për ty rëfë. Si shkoti, t'i gjuke rajet e zemrës pa mu? Dojkim bashkër tjetër, më premto.
Po, po, po. A ke lek për Ekon? A vashti na bën e fakir fare, nuk pas kam leku me pa fëmijën tim Neko. Është 20 euro. Kaloj shpejt, nuk muj, kështu që e shofim kur t'lindim, rregull? Oh. Po që bëve? Shofim me gjë tjetër ndërkohë? Hi! Ne të dy bashkë më? Edhe një herë që ndodhim, po mundohem të harroj. Po ti mundohu sa dush dhe s'ke për të harruar asnjëherë, se nuk gjet dot si unë seksti. Lafi jot ndër Zotit! Të kotisimo, e në morato di kuj lalja. Të kotisimo. Pse po çuditesh, Alex? Pse e morët Mirshën që do t'a drejtosh ti kompaninë? Apo se je mashkull? Sepse unë kam eksperiencën për t'a drejtuar. Qërat janë të ndara. Unë ti t'bëj lek, ti t'i prishesh. Do mësoj dhe unë. Amanda, ky është biznes, nuk është shkollë. Nuk kam ndërmend të të lëta eksperimentosh me trashëgimin time, dakor? Trashëgimin tënde? Po mirë, më seriozisht, çka kujton? Që të vishet si Alketa mjafton për të qenë shefe? Ha? Kujton se një fund i shkurtër do të bëj të ndihesh më e pushtetshme? Unë kam biznesin e gjak. Ti haron që atë gjak kam edhe unë. Kështu me notë edhe babi. Babi i vdiq, Amanda, i ku kaput, cofi! Sa shumë për të dhim s'ka. Gjithsesi, mere këtë. Qa është kjo? Kontaktet e avokatit babit. Ai do të konfirmoj edhe njerë që drejtuesi agjensis jam unë. Mund të marrësh dhe një kopi dhe të avarësht në mua. Të avarën hale. Nuk është ide e keqe. Kështu sa rëgjohesh për të lartë dhëmbët, e shë dhe rikujton edhe njëherë që drejtuesi agjensis jam unë. Mirë pafshim, Alex. Ditën e mirë. Do flas me avokatin. Ti vetë dele? Sa bëhet mirë? Jorgo. I kshif pak për atë kafen time, pastaj vrapo ti tregosh Alketës. Paktën pas kanë lënë pas kushit. A e beson këtë që ndodhi? Qëpar? Që u të regove i pabes. Fatkesi ishte prisja. Unë i pabes? Alex, mos bëj roli me mua. Sa po pej që kompania dhe tishte joti, a mundove të mu me janoje në sytë të gjithë. E ke shumë gabim. Do të të prezentoja si bashkëpunëtore sa po mbaroj fjalimin. Jo të motor ta futi. Ashtu si ti deshet ma fusi mua, por ka një zot. Se ka një zot nuk është për njerëzit. Për njerëz si ty. Oh. Se duket vetja më e mirë ty? Jo. Thjesht me mua ka ca borxhe më shumë. Alketa. Oh. Pa shiko. Mint na janë zënë çark. U ti debile. Do më lësh rahasin e qepë si morë mas bythe. Jo, nuk le rahat. Dhe gjitha këto dhe ja të regoj Amandës. Qëfar dhe të regoshti? Atë që i bët Danit. Qepë një qepë të qepë. Jo, nuk e qepë fare. Amanda është motra ime dhe bolle kam lënduar. Pastaj, ti asë nuk pëm paguan më mua. Te lekat e ke halin ti. Jo, dua shoqen ti me mbrapsht. A, do me thënë ti e paske dhirë me shoqen tënde? Dhe për të rifituar besimin e saj, kërkon të na rrezikosh në të dyve? A ka shumë. Lere se e flasun gjuhën e kësaj. Fol, sa gjigja tu? Ti lekë do t'i japësh për fëmin tëndë. Kurse mua s'më paguan do të më për këtë gjë. Po mirë, si të paguan për fëmin? Nga burgu? Askush nuk ka përshkuar në burg tua. Ato do t'a shofim. Dijo këtu, po guxove. Sove t'i hapësh ato buzët e tua plot silikon. Asha t'i djallorini. Po ku t'sove t'a hapësh ato boj me këto tuar të mija do t'a shkuj ka barku ato klyshe t'a qash qiti dhe me lot. Alex, po kërcënon fëmin ton! Kopilin të më. Zot, ju jeni njërës shumë të t'mershëm. Po normale. Pra ndaj t'kallën zot i pa fëmi ty. Vilë për jashtë.
Ka që fëmijën? Po, ishte 22 javshëm. Edhe fëmija ishte krijuar plotësisht. Nuk e di, Zotit na i falë. Di pse edhe një lekë në kishë? Se edhe Zotit ka faljen me lekë. Merite. Të do t'i ndash me ato, në ty kam punë qita. Falënderit shumë, Zotit Evangjeli. Falënderit shumë, Evangjeli. Falënderit shumë, Evangjeli. Jo, okej? Mbajen në kontrol, se ti na futen në këtë situatë. E hapur apo e errët? Jo, s'ishte errët, s'ishte hapur. Mirë, jam i shëndetshëm. Po, çka ke humbur për diellin që të lë hapur? Të sumo vetëm errët në tek. Ti, baj zotin. Pati që të bëjë shifë re? A si ishte... Eftë, më rëjë për të tekët, më rëjë. Ah, që i kisha bongë se shefës të re. E kisha zbutë si arushë cirku. E çuditshme, e? Kthehem pas kaq vitesh dhe shoh që burrat shqiptar nuk pas kanë ndryshuar as pak. Po ti si burr apo si shqiptar? Kush je ti? Unë jam Niku, klient i agjencisë. Ah, ja. Po na vaje burr. Po vona trombe. Vizna erdhe, ure. Mardur të takoj Alketën. Po ju mos u shqetësoni me Terezin tuaj, nuk do t'i them se qëfar di gjova. Alketën e! Ka një! Hoca i mbop! Alketën, o! Jolla, ne për Alketën gremi në këmë, pëjmë dhe kryqin, që da t'ish. Po. Alketa, përëndi. Ma dje, majmë dhe hundrën me vete sa e shopim si vampyr që mos në hajtë. Jo, re, se ka që keqë është, e? Neve, tashi, po flisim për Amandën, shefin e re. O, se nuk është Malketa? Së besoj. Po, ku e ka zyrën kjo reja? Ku e ka pasën kjo ta ti lartë, ani? E qartë. Po, kësaj ti them se qëfar dë gjova këtu, apo? Ani, që bajtë në tyrë, e? A je qënë të mu, apo je fukës? Unë mendoj se jam qënë të mamë. A, brava, më të gjenë! Dukesh. Për para se të njitëm në zyrdini që ku mund të marrë një kafe? Ke pasku që i sa të duesh atë. E, atë. Rupa! Qepeni dhe më mu. Qepeni dhe një, qale? Da të gjënë gjithu një dhe një, përbyllaj me gojë, më të. Më falë, mundëm? Më në fundë. Po më prisje? Kam një orë që presë për kafen. Moskove e morë në Brazil. Jo, më falë, unë e mora këtu poshtë. A, okej. Më bëjë kusurin. Faleminderit. Qëfar bënë akoma këtu? Të duhet gjë? Më falë se nuk u prezentova, jam Niku. Niku, dëgjoj Niku. Ka shumë punëtor sa ka këtu, nesër do të harroj emrin. Po jo, unë nuk jam... Kështu që bëwi do bishëm, shko tek zyra ekonomistit dhe më sill raportin e 3 mujorit fundit. Dua të futem menjëherë në mbrëmësit punëve. Okay.
Ka ndodhur gjë? Se nuk kam kohë janë pushimin e drekës. Nuk do të marr shumë kë. Ke qardi? Jo. Jo. Lili. Çfarë ka ndodhur? Nuk kam asgjë. Jam pak nervoze. Të lutem, hiqi pak syzët edhe më shiko drejt në sy. Lili. Pal, më vjen shumë keq. Çfarë ka ndodhur? Nuk di si të ta them. Më beso se nuk është kjo që dua, por nuk kam zgjidhje tjetër. Duhet të më kuptosh. Jam nën përpara se sa të më grua. Po më ngrin gjakun, a? Pal. Kam vendosur të ndajem. Kam qarë për shumë gra, kush e thako për ty kam qarë për shumë. Gota pjot, zemra bosh, monoton, që nuk di nga tja filloj. Tu do të jem, do shta deri në akim. Do pi do të jem, për shpirtin tim. Mu ka marë shumë, mami, mu ka marë. Ti e sigur për të? Lili më shikon në sy. Ti nuk je vetëm na. Edhe grua. Edhe unë e di që lumturinë e ke këtu me mua. Jo, më hoje këtë gjë, edhe unë të betohem që nuk do të bestis më. Pallë, shpëtimi për e përjeton shumë keq këtë gjë. Unë nuk mund të bëj. Është një sakrificë që unë duhet ta bëj për të. Ne kemi sakrifikuar gjithë jetën për fëmijët tanë. Tani është koha që të jetojmë jetën tona. Në momentin që bëhesh nën, nuk jeton më kurrë për vete. Kjo është shumë e gabuar. Apo e kupton që po më kërkon të bëj po të njëjtën gjë që bëri ish gruaja jote, të praktisë ti mbir. Kjo nuk është njësoj. Njësoj është. Më vjen keq, pra. Por unë duhet të zgjedh shpëtimin. Do pi do tem, për shpirtin tim. Mu ka marë shumë, mami, mu ka marë. Një e tjela i për në kalendar. Ti më jesi tjeli në përëtim. Erdo? Hej, Gabi! Mu ka marë shumë, mami, mu ka marë. Një e tjela i për. Ne u gëzuam shumë që na morën telefon. Apo jo, Henri? Po. Këtu ka lojra shumë, zemër. Do vish me mami dhe Danit luash të lojrat? Po. Shko të linqeni luaj me patat tani dhe vjen mami, shpejt. Okej. Okay. Si shte thash edhe në telefon, këtë po e bëj për Henrin, sepse ai s'ka faj. Po me ty nuk duat kem punë. Po, unë jam mamaja juaj. Po, jam mamaja Henrit. Dhe nëse do që unë të ndërtoj një marrëdhënie me të, ti duhet të rish jashtë. E ke me të vërtet? Po, me të vërtet. Midis nesh nuk ka për të pas asnjëherë asnjë marrëdhënie. Okej, Daniel. Merë kohën të ndë. Unë do t'jem këtu. Do të asjedhë është i Henry në hotel? Po, asjedhë. I sola? Faleminderit. Edhe që të rish gjatë në këtë punë, duhet jesh më i shkathët. Ah, se këtë doja toja. Në fakt. Edhe fjalë unë... pak. Po, nuk po më le të shpyr. Fjalë pak.
E di çfarë? Po i marr me vete unë këto, më mirë të studioj në shtëpi me Terezi. Shihemi nesër. Nesër? Në çfarë ore? Si në çfarë ore? Në orën 8 si gjithmonë. Ciao. Shihemi nesër në 8. Ah, edhe pastruhet tavolinën time, ëh, mos ta gjej ashtu nesër. Patjetër. Patjetër. Niku? Sa po për zemra? Bo, as vetë se di. Aho, ke nevoj për ndim. Po, po. Mund t'ja pastrosh pak tavolinën Amandës? E qa jam, kamarier pastroj tavolina? Ore, pse janë gjithë kaj qudi që ndi? Hamo njëri, do shkojmë të lodrat. No, s'ka gjë, jam pak i lodhëm. Edhe unë i lodhëm. Oh, më t'i edhim bukë patave? Po ku ta që i bukë nuk tu? Please, për që i shumë të jetë gjanë uj. Oh, ja të gjithë sa gura unë, gjush me gurë. Jo, jo, se i vret patat. Ha? Se i vret patat. E si i një fëmijë të sotëm, kur kam qenë në moshën tënde, e shtyja gjithë ditën duke vrarë breshka me gurë e duke i zënë bishtin masës tek dera. You're kidding? You're kidding, right? E, mo burë, po bëj shaka. No, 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 you're not funny. E di që s'jam funny. S'bëj asë njëri me qesh. Shiko që të bëj. Do marrësht të leku. Do me ndosh një dëshirë dhe mbyllur sytë edhe do t'a hedhësh liqe. Me vërte? Po, dhe qa do loj dëshirë që t'jetë do realizohet. E puna. Qa me ndove, Henry? Unë me ndove që t'jemi shëndechëm dhe mos e kema dhimpja. Vërtet je fëmijë çuditshëm. Pse? Kujt diu, mund të kërkoje për shembull bicikletë ose iPad ose laptop. A jam dos. Po e di që ke ti. Me aftësi të plota mendore dhe vullnetit tim të lirë, deklaroj se çdo pasurie ime materiale do të ndahet në mënyrë të barabartë midis dy fëmijëve të mi. Po ja, në mënyrë të barabartë midis dy fëmijëve të mi, thonë. Prit se ka prapë. Amanda dhe Alex Bogdani, me kusht që kjo pasuri të administrohet nga vajza ime Amanda Bogdani. Këtë nuk e dija. Po, plakin dyrë, më si më bërë këtë, më si më bërë këtë morë. Prit se ka akoma. Deri në momentin që ajo në gjykimin e saj të vendosë djalin, Alex Bogdani është mjaftueshëm i pjekur dhe i aftë për të menaxhuar pjesën e tij. Për kokën e Amandës se nuk dija që fare nuk dija. Për kokën e Amandës, për kokën tënde dhe shatosha, për kokën tënde dhe shatosha. Po çfarë dreqi ju kanë bërë? Po edhe fëmia juaja më dreqi taj. Na merr testamentin. Edhe i pirë me gjithë. Oh ma. Çna bëre kështu? Si më ndave fëmijë po maksi. Jeni gati për porosin? Jo, akoma. Po pres mamën. Vetëm lutem ndërkohë mund si të shnuar pa gaz? Në rregull. Edhe pasordin e internetit. Me nam 2023. Ai që shpark ditë që të nda filmin të të fëmami një urrem.
Tani, hot book. Huh? I need to eat something. Të të blinj një burek në ty? Me qa e do, me gjiz apo me mish? Sar do të them, jam vegan and gluten free. E shikon? Pra ndaj s'duhet bëj fëmijo. Dani, shte vërte që ti e vajim? Kështu duket? Që do më thënë mami ose është Kristina? Mhm. E të babi ose është Pali? Po në shok i bërë. Po, mëse edhe ne të dy jemi të lezër. Se babi jo Pali nuk është edhe babi jo. Shefe, më mëgjesi! Më mëgjesi! Ne po bënim... Qfar po bënit? Po bënim stërvitja, shefe. Se ke parasy që ngrem ato peshat... Jo, mos justifiko fare, tregoj të vërdetën. Po, ho pra cila është e vërdeta? E vërdeta është ti o shefe vogël? Shefe e madhe. Po, shefe e madhe. Prap la keni vonua rogat, edhe po luajmë që te i qimonin nga uria, jo që ta dish. E ne po na gruen zohrët su. E pra? Me të ndrejtën mua jo se unë kam grën trahana me vaj u liri për mëgjes. Me vaj u liri? Le më qana i prisht të anë një mutin të haj më mëti. Ku i gjete i trahanan? E gjeta. Ku i gjete? Karën të lepingo? E stregon? Te plaka jo masolitetzja nusës nga fshati. Lari këto të anë një. Unë të pash dje, more buk me salam. Ku i gjete i të salam? Dhe vajnë e u liri dhe usën? A tje, edhe ufullon. Edhe ufullon? Aqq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 q
Pa shefe ku vete, prit. Nga vete. Në zyrë? Në zyrë? Po liku tonë këtu. Po pra. E di që keni patur cavonesa këto javë. Jo, çdo muaj, javë, ditë. Dgjoj. Kompania ndodhet në një moment pak të vështirë financiar. Osa gjyna, moj, osa gjyna. Do me thënë që të dali kompania në kriza, mbani peng rogatone, 300.000 lekë. Po imo se nuk po ju amban njëri. Si moj lekë po ne mbani, po ne vononi pra. Ku t'i gjejmë ne? Do ham apo s'do ham? Më vjen shumë keq. Do flas me financat sot dhe do shoh se çfarë mund bëjmë javës që vjen. Javën tjetër. Ne ja vdesim uri edhe javës tjetër. Po, javës tjetër, po. Mi, dakor, do na javën një lek borx. Do javës tjetër. Lek borx. Po lek borx. Borx. Po, s'ke dhënë ndonjë. Ishi duart. Shefe, shumë falenderit. Falenderit. E kështë spirtin fërri. Pa, falenderit. Fal. Pa. Kur do mi këthene? Mbajt e roga. Pa, 32 të tonë, ku e interes i lekve tonë. Ha, e miru pafshim tani. Marmi që këtë Big Marketi? Aaaa, ja, prit. Nuk da prish me budalishe, se këtë kemi dhe javës tjetër. Po da hajmi qka sot dhe ku e dim na jemi gjallë javës tjetër? Po mi pra, do blim 3.000 e 5.000 lek dja dhe ngopemi, jemi regull. Po, po, ngopemi. Marim edhe ne gjo për në shpi. 5.000 lek dja. Marim salam tona. Te marim. Dakord, kujdes, me kujdes këtë, jo, jo, me kujdes këtë, sepse ju kur këni kosulloni dhe bythëm. Kujdes, jo budalishe, ec tani, ec. Që jo nuk është punë e tyre, do më mbysin dhe do pysin a jem hojnë.
jo. Quna, shkojni këtë. Pregeni, pregeni, pregeni. Stop! Është hynore. Kjo ka dy të verdha. Do me thënë, mund të hani njën mëngjes, edhe tjetë mund të hani drek ose në dark. A që freskëm të shkotua. Se s'po t'jam të shimu. Tani, merë një kuti e haje si që ke fute ngoj. Merë një të gjitha, se e kemi për tre muaj. Fute kështë. Amanda, më mëgjesi. Më mëgjes. Kemi lënë një bisedë për gjysëm së bashkëm. Qëfar bisedë? Për pozicionin tim të ri në kompani. E diskutoj mirë tjetër, se kam mendjen aty. Po pres një klient shumë të rëndësishëm. Po, më falë, ndërkohë, unë qëfar mund të bëj? Ti? Okej, kam një punë për ty. Më gjej një asistente të re se nuk dua ta shoj Lorin për dallë. Asistente të re? Okej, po të thras Linën. E di çfarë? Dua atë djalin e gjatë. Djalin e gjatë? Tiku, Tiku, si e kështë e emrin ai? Atë dua. Tiku. Lina! Lina! Prap ti? Ha? Çfarë do këtë herë? Lali tati fletë kështu ti. Hajde ura. Tani, unë e di që biznesi është biznes. Po edhe familje është familje. Unë dja një vllake apo jo? Ua po, e vërtet. Dhe sa që nge rritur. Dëgjo. Këto kohë kam reflektuar pak. Kam kuptuar diçka shumë të rëndësishme. Amanda. Tani që babi vdiq, kemi vetëm njëri tjetrin. Askush nuk na i do të mirë. Në fakt, tjerët ku ta gjejnë na shohin për çfarë. Ti je familja ime. Edhe dakord, kemi ato që kemi, themi ato që themi. Në fund të ditës, askush nuk të do më shumë se vllaja jot. Askush nuk të do më shumë se unë. Për pak dish e hëngra, ha? Merë këto? Dhe shëno aty. Tentativa e parë për të më bindur të të lëtë trashgimin dhe shtoj. Bajen, bajen. Bajen se do duhet për tentativat e tjera. Ti nuk do asë një. Ha, që tani do e provosh sërisht. Mirdita. O, Tiku. Hajde, Tiku. Në fakt, e kam Niku. Niku, dëgjo se kam një ditë shumë ngarkuar sot, pres një klient shumë të rëndësishëm. Ha, më në fund, unë jam. E di që je i zënë, po fola dhe me Alketën, do lësh çdo lloj pune tjetër dhe do bësh asistentin personal. Jo, unë nuk mund të lë çdo punë. Çdo punë, kam nevojë për ty. Dëgjova se nuk po më kupton. Dëgjoj, siç do të thash, kam një ditë shumë të zënë sot, kështu që të lutem telefono Zen House edhe më lër seancën e lazerit, lutem. O zoti i madh. Çfarë?
Apo ti mendon që unë s'kam lesh, ti e zgjohem kështu e bukur që më gjesë. Kishte drejt Alketa. Duhet kisha marrë një asistent të femër se ju meshkujt paraqykoni shumë. Jo, jo, nuk po të paraqykoj, po po të më lësh të flas. O ti ku? Niku. Niku. Nëse do doja një asistent që nuk i mbylli goja, do merrja Jorgon ose Loren. Ik tani. Seancë lazeri, thamë? Mhm. Mm Lina, vi nga dekori, më thanë që të vija këtu. Çfarë alli ke, Lina? Ta dishti moj moto çfarë halle kam unë, o zoti madh. Burri. Burri. Kam 15 vjet martuar, nuk ka punuar një ditë në jetën e vet. Okej. Kam 2 fëmijë. I kam rrit vet në këto shpatullat e mia. Ai flegjum deri në orën 2 drekës. Të lumt. Tani papritur na zgjohet në 6 të mëngjesit dhe del nga shtëpia. Ka zënë dashnore. Po sa herët u zgjoka dhe dashnorja? Po jo, mëse nuk shkon të dashnorja. Po ku shkon? E gënjen ato budallaçkën, i ka thënë jam polic. Po, ka blerë një uniform policie, e vesh që mpik mëngjesit edhe del të lagja asaj me tabel në dorë edhe patrullon aty që ta shikoj ajo. Po ti nga e zbulove? Po më ndaloj një dit me makinë, moj. Më vuri gjobë, debili. Qëfar thua? Po, bënde sigur së mjite se kishte halë se e shikon të ajo. Po ajo, ajo një pipi rickë. E qak është pipi rickë? Pipi rickë është nga këto që dalin në Instagram, bëjnë foto, bëjnë si modele, edhe ju marrin burrat të tjerve. Po unë, edhe që bëra me. E ka pa përlesh kokës, unë e bëra të vdekur. E shqeva. Rafa? E Rafa the, tani se kam marrë nga komisariat, isha mbrëm të natën atje, s'kam flejt gjithë natën. O, Zot, a ka ndo një nga agjensia që nuk ke ka përvuar akoma burgun? Jorgo, a i s'ka qenë asë njëherë në burg. Po shiqyr që nuk e ka përvuar Jorgo, se kush e nxirr të plandej. A ma në motor, po të them halet e mija mos i rënsh njeriut, a ma në Zot. Mirë dijo, Lina, a ke ndo një halë pune, se s'kam ko për këto? Halë pune jo? Po, mua më thanë që të vija këtu se kishe nevoj për një asistente. A, po, po. Amane, disa e lumtur do jem të jem asistentja jote, se je shpirt njeriu. Ja, shiko si mi dëgjon gjitha halet e mia, unë do kënaqem me ty mi. Jo, një sekond, Lina, një sekond. Të lutem se nuk di ku çoj halet e mia, nuk kam nerva për halet e tjerve. Mos ma merë për keq. Plus që e kam gjetur asistentin, kam tikun. Tikun? Po, s'kemi tik në këtu. Okej, okay, atëre, nuk të duhem për gjëtë. Jo, jo, rafsh. Më falj, a mund të mja përshleje vetëm gjysëm ore tiki edhe të vi prapë? Pse? A ma në shkoj t'i fërës një drutë të mirë asaj se nuk më ka dalë e keqja. Okej, okay, okej, okay, s'ka gjësë e raf, kohën e pushimi. Dijo, Lina, Lina e kam një punë për ty. Do shkosh të zgjedhësh disa mobilje për reklamën e Eurobiçakut. Pret dikush atje. Dhe ti mendove që mjafton që të bërë si djali mirë për ta bindur atë që të ngryshoi testamentin, a? Ne e provova një herë. Vija që nuk është maq naive sa shka qenë. Sigurisht që naivi e ti që e kenë mlesuar atë. Duhet se zbën të binda mami që t'mjapi agjensin dhe paratë e familjes. Se zbën! Alex, e kuptojnë që ka ardhë momenti që ne të meremi me agjensin, thonë. Me ka agjensin? Si me ka agjensin? A po me agjensin? Me agjensin, pra, ku kemi hedhur gjitha ato para që unë kam rrjedhur këtu. Që ne të dy i kemi rrjedhur. Okej, okay, nejse, atëherë? Atëherë çfarë, duhesh akoma këtu? Alex, nuk e kuptojnë që unë nuk kam se çfarë bëjmë këtu. Sidomos tani që nuk kam asnjë pozicion drejtues. Alketa dëgjoj, agjensin tonë aty i kemi, po ne ta pranojmë.
Do duhen vite dhe vite dhe vite dhe vite me radhë që ta ngrenë lartësinë e Bogdani Advertising. Ah, në fillim fare kemi folur ndryshe. Pra po imagjino, pse të lodhemi gjithë ato vite kur kemi një agjenci që është lider në treg? Ka qenë lider në treg. E di çfarë? Nuk kam nerva për këtë bisedë. Të flasim një herë tjetër, ha? Jo, do ta flasim tani. Ta premtoj, do ta flasim ditë tjetër. Mbaj vitet si. Sa duka që qënë kanë mi, mendoj se këto do marim për spotet. E po jo më kohë sloganin është trokit në derën e suksesit? Po, mi motër, po. Unë në çdo derë që trokas më përplaset dera surratit. E po nuk e trokitur në derën e duhur, në një derë mbi çaku. Sa e lezetur që qënke, pse nuk vjen punosh të në vend të Jorgos? Na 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 Ako mas paske ikur ti? Të pak të paska ikur aroma e cigare salketës dhe energjia e saj negative. Nuk gënje kanë reklamat. Po që nga qef të pastrosh me këtë? E shoj që po të shion, po të ka marrë për asistent, jo për pastrues. Hajde. Vale ta kemi në Tezen House. Ta lash, po a mund të flasim pak para se dikësh? Flasim rrugës e jam shumë bon. Hajde. Ok. Amanda, doja të të pyesi edhe për fushatën. Amanda, nusë ma kujton. Po, Amanda, shumë e rëndësishme. Si e. Po hënoha pak? Ska gjithë unë sa e rëtham. Burë të. Si u takuan? Po t'i këthen që jemi miq. Miq nuk takohen. Po. Apo i do miq t'ku t'leverdis ty? Jo, nuk e pse mërzitesh. Nuk ta thash me t'keq. Thjesht është du dita që më kërkove t'akoheshim dhe... Në fakt, unë diva pak ishe dhe për atë që ndodhi me shpëtimin. Dhe ata dija nëse ishe mirë. Mirë jam. Po të s'ke pëse ndihesh në fajtë, sepse nuk është fajtë jutë. Me gjithë mbrojtë shumë qefi që më ftohë. Si që di nuk më ka ngellë shumë miqë. Po, ama miqë që ke, të duan shumë. Ne duhet lamin pëshim sotë. Edhe sigur doja, nuk kam rapa banjë. Ne japim këtu. Qa kemë të mirë për kërështë atë? Gjithmonë me vëllëres. Fajtore.